Blearti, hajde Bleart. A i kena Bleart? Pesë bileta. Urime. Qu bro, që ati se qu broa? Sa veta jeni shoqni që keni me shku në koncert? A jeni pesë? A ju dalin taman? A keni pare për me pi atje? E, okej. A t'ju japim nga një piju prej Hajde rrugës? këte, hajde këte i të lutem, se po Jo. thot Albani, foto? A, një foto? Okej. Po, dush me dalë foto me neve, që shtu e ka hajde. bata në komunë. O, tu i dojtë zemra pi venit, dhe shta Qysh, si racaj, ma mirë, mos tu metë që tu. Jo, Blart, tregom, a ki kështu fat në përgjithësi, moje pak ma afër mikrofonin? Që unë e posh sonte Prishtina Tickets në Instagram, e posh sa është aceti aty. Tha shajt të pushkojën, për qef. A je i Prishtinës? Ja, unë joshtit jam. Po pe di ama këtu në Kosovë. Gjilan jam unë. Gjilan. Okej, Ku jeton perfekt. jashtë? Në Austri, Salzburg. Nice. Okej. Sa ki me nejtë këtu? 17 tage. Premten kam shkuar. Okej. Premten kam shkuar. Mirë shumë, pas kemi unë knaq me shiu koncertin sot edhe nesër po ashtu, kështu që ta shoqëron dikush për produksionin. A ja din këngë të Zefit? Krejt Cila ja di. pëlqen mas shumë ti? Fast Life. E pora. Fast Life. Ja. Ej, urime, i gëzofshi, knaquni, shijojeni, faleminderit, Albani kujdeset, atja japim na qëto. Një, Okej. dy, Të kalo tash atje, Albani ka më marrë me ty me bileta. pesë.